Ceremonia varrimit nisi qysh në orët e para të kësaj të hëne. Në këtë mënyrë po përcillet për në banesën e fundit mbretëresha Elizabeth Duke of Liechtenstein e 8 shtatorit. Mbreti Charles bashkë me anëtarët tjerë të familjes mbretërore ecën pas arkivolit të monarkës që po mbahej nga ushtarët. Arkivoli i saj mbështjell me flamuj u tërhoq në kishë me një karrocë armësh nga marinarët e marinës mbretërore. Lartmadhëria e saj po përcillej me një ceremoni madhështore përgjatë rrugëve që shpije në Vizdar. Për t'i dhënë lamtumirën e fundit monarkës në rrugë dolën mira njerëz të cilët gjuanin lule. Për më shumë se shtator u dërgua drejt kështjellës Vizdar aty ku mbretëresha edhe do të varrosej. Pjese funeralit ishin edhe udhëheqës të shteteve të ndryshme, ndërta në këtë ceremoni mori pjesë edhe presidentja Kosovës Vjosa Osmani. Pas dy orësh në kështjell ku kryen të gjitha ritualet e nevojshme në prani të mira përfaqësuesve dhe pjesëtarve të familjes mbretërore, erdhi momenti i varrimit. Në një ceremoni private u bë dhe varrimi mbretëreshës më të famshme në botë, Elizabeth II.